kërkoni që KLSH-ja mos i bëj publike, kërkoni, kërkoni, kërkoni. Ndërkohë që nuk po arrit të kuptoj, unë e di që ka shumë paradokse në mënyrën se sillen e ju, KLSH-ja jo vetëm që është përgjigjur, sipas opinionit tim ka dhënë përgjigje shumë të zgjeruar nga ç'duhet jepte. Dhe unë se kuptoj pse jeni trembur dhe pse jeni shqetësuar ju, ku deri më tani unë nuk kam vënë re asnjë formë, asnjë formë pa kënaqësie në raportim. Pra unë nuk arrita kuptoj që ndërkohë që gjithë ajo armat njerëzish profesionistë siç e kam thënë, se disa prej tyre i njofta vetë, i njofta vetë, i njofta vetë, nga ana tjetër ju po shqetësoheni, ju po shqetësoheni pse kontrolli i lartë i shtetit po i përgjigjet pyetjeve. Se s'arrit ta kuptoj se ku doni të dilni. Nuk arrit ta kuptoj ku doni të dilni. Pra pyetjet i nderuar zoti Mziu që that janë publike, edhe përgjigjet e pyetjeve, nëse me një klikim ose dy klikim do kishe durimin të kontrolloje webin, ja më shisa zakon, e po fore gjitha ato minuta, më po fore, qaj keni të zakon, më po qaj keni të zakon, më burme, po qaj keni të zakon, më po qaj keni të, po qaj, po qaj keni këtë munges qëtësie, më qaj keni të mundësit, jeni në parlamentu, më nuk jeni të gjenë në rukëtu, lutëm, si unë dërpreva, ju të gjova 10 minuta, si unë dërpreva, qas, keni thënë, qaj epitetës, më keni vënë, ju të gjoj, ju të gjoj dhe të gjoj me vëmëndje. Dhe, pyetjet janë publike dhe janë të publikuara zoti Mziu në webin, edhe besoj përgjigjet e fundit KLSH-s, kushdo ka mundësi t'i shohë. Se nëse do japim një shembull, pastaj do të kesh gjë parasysh që po shqetësohesh për KLSH-n. KLSH-ja në veprimtarinë e vet vjetore pyet punonjësit, ballafaqohet, i kërkon transparencë, i shef procedurat, s'ka frikë. KLSH-ja nga transparenca edhe nga dhënia e përgjigjeve si që pas keni frikë ju. Sepse atë u shtronë gjatë gjithë vitit. Atë e bënë me institucionet që kontrolonë. Ndërkohë tani i thoni KLSH-s ju, ato që ju bëni me institucionet e tjera, ju mos i bëni me kuvëndin. Me cim? Me organin suprem. Pra, e kuptoni nonsensin tuaj të logikës? Pra, po ju duket çudi, po ju duket çudi, po ju duket çudi, po ju duket çudi që KLSH-ja në kuvend po raporton dhe po pën 1/100 në asaj që KLSH-ja bën me institucionet e tjera, në të drejtën e vetë që janë njëf ligjit dhe kushtetuta. Ndërkohë që ju kërceni për mbrojtja thash dje, po ja u përsëri sot, nuk ka nevojë KLSH-ja për avokatur. E di fare mirë ajo se çfarë procesi është ky. Ky është një proces fare normal. Po pyesim detoreshën e buxhetit, kemi edhe KLSH-n. Ky është gjë që duhet të inkurajuar madje nga ju, si opozit. Duhet të inkurajuar nga ju. Se çfarë problemi do ketë KLSH-ja po të jetë mimoza dhëmbi që të flasi këtu? Është institucioni që kërkon transparencë, që kërkon efikasitet të përdorimit burimeve njerëzore. Është institucioni që jep sugjerime, këshillime si të përmirësohet puna e institucioneve tjera. Ndërkohë me qëndrimin tuaj sot, po na dini në mbrojtje nuk ka nevojë. Dëgjoni mua, as kryetari i kontrollit lart shtetit, edhe as kontrolli i kontrollit lart shtetit. Kështu që vijojmë me dëgjesën e sotshme, meqense jemi lënë drejtoreshën e buxhetit të presi dhe të ta mbarojmë pjesën e dëgjesës sa më shkurt për të kaluar tek problematikat edhe çështjet. Lutem vijojmë me moza dhëmbi, siç e kemi thënë javën që kaloi, dhe pastaj kalojmë me pjesën e pyetjeve, procedurave.